I riu nga Kosova Jon Musliu pranohet në Akademinë e Forcave Ajrore të ShBA-së. Jon Musliu është pranuar në Akademinë e Forcave Ajrore të ShBA-së, Air Force Academy. Lajmin e ka bërë të ditur Instituti Atomi përmes një postimi në Facebook. Atomisti Jon Musliu pranohet në Akademinë e Forcave Ajrore të ShBA-së, Air Force Academy. Ky sukses kulminant I Jonit para së gjithash është rezultat I potencialit intelektual, punës dhe përkushtimit të tij. Veç këtyre, ky sukses I tij do të ishte shumë më I vështirë pa përkrahjen dhe investimin e vazhdueshëm të familjes, shkollës, mësimdhënësve, individëve e organizatave të ndryshme, thuhet në njoftim. Më tutje, është bërë e ditur se Akademia e Forcave Ajrore të Shteteve të Bashkuara është Akademi e Shërbimit Ushtarak që ndodhet në Colorado Springs dhe ofron edukim universitar të oficerëve për forcat ajrore.